tebe pendimi më pranë të vërtetës. Tebe pendimi më pranë të vërtetës. Ooh.
tebe, pendimi, me pran të vërtetës. I cili udhëzoi krijesat në edukatën më të përsosur, për atë që nga arka e mëshirës dhe bujarisë vet hapi çdo deri, ndriçoi sytë e besimtarëve për të njohur vërtetën dhe për të kërkuar shpërblimin e tij, ndërsa ai errësoi sytë e mohuesve, kundërshtarëve të Zotit, për shkak të kryenacisë së tyre për t'i përulur ai tij, çdo gjë u bë pengesë mes tyre dhe dritës së Allahut xhaleshanuhu. Falënderimi i takon Allahut i cili na pajisi me dije dhe na bëri të vetëdijshëm. Falënderimi i takon sunduesit të ditës së gjykimit, i cili veprat tona i vendos në peshore për të qenë të shpëtuar ose të humbur. Për kujtime dhe salavatet i dërgojmë çdo gjast pejgamberit ton Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, paqja dhe shpëtimi Allahut qoftë mbi të, mbi familjen e tij, shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar motra dhe vëllezër besimtar, të nderuar mysafir, në emër të kryesisë së xhamatit të xhamis Paqja, si organizatori kësaj tribune për 20 vjetorin e xhamis, si dhe në emrin tim, ju përshëndes me përshëndetjen e xhenetit. Selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.
Çdo punë që fillohet, fillohet në emër të Allahut. Prandaj, ne para se të fillojmë me tribunën e paralajmëruar, të ndëgjojmë fjalët e Kuranit. Lusim vllahun ton, Bujar Emini, i cili është edhe si zëvendës imam në Xhamin Paqja Bazel, që të hapë këtë tribunë me Kuran familjart. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم
الذي خلقك فسواك فعدلك فبأي صفة ما شاء كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم إن الأبرار لفي نعيم وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله
صدق الله العظيم. الفاتحة. Audi me targën BS 4861. Të ndërruar, para se të fillojmë me tribunën dhe ligjëratët e shkurtra që ne kanë përgatitur ligjëruesit e sotëm, dua të prezantoj mysafirët tanë që gjenden këtu në mesin tonë. Hoxh Remzi Isaku, ligjërues nga Shkupi. Hoxh Ardian Sejdiu, ligjërues nga Kosova. Hoxh Magjistër Ragmit Destani, ligjërues nga Lugina. Hoxh Doktor Ahmet Kalaja, ligjërues nga Shqipëria. Doktor Musa Musaj, ligjërues nga Macedonia. Gjemail Luhiu dhe Emran Bellani do të na interpretojnë Ilahi. Gjelal Kaloshi do të na freskoj me Kur'an. Buja Remini, gjithashtu sa po e dëgjuam, na freskoj me Kur'an. Ndërsa do të kemi edhe aktorin, i cili njihet me skeqet e tyre interesante, Hasan Murseli, apo tek populli që njihet si Mijavip. Po ashtu kemi nderin që sonte të jetë prezente edhe teologë Hafëze Emin Esopi, e cila çdo të mërkur nga ora 19 i mëson leximin e Kuranit femrave në xhamin Paqja, duke mos i mbetur borxhet e vetvetes dhe ju, moderator, më kanë zgjedhur të jem unë Hajrushmani nga Shkupi. Të nderuar vëllezër dhe motra besimtar, umeti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është dalluar me ndërtimin e xhamive, dhënien e kontributit dhe dëshirën për të ndërtuar ato. Xhamia si zakonisht luan rol të madh në jetën e musliman. Është objekt që afron besimtarin më afër Allahut, e pastron shpirtërisht, është shkolla ku përveç shpërblimit fiton edhe edukat, moral, dituri, njohuri të përgjithshme që i nevojitet gjatë gjithë jetës. Sikur është harruar se xhamia ekzistonte para se të ekzistonin shkollat, universitetet, institucionet, dhe se ajo luan të rolin e të gjithë këtyre, madje me më shumë sukses se sot. Këto institucione që përmendëm pak më parë kryen rolin e tyre, por xhamia në kohën e artë islame shërbente si shkollë, spital, shtëpi bamirësie, me një fjalë shërbente në drejtim të pastrimit shpirtëror si bazë për shkollim, edukat dhe përgatitje të matutjeshme. Të flasësh për xhamin është nevojë e madhe, sidomos tani kur është anashkaluar nga i tharët e saj, tani kur nuk konsiderohet më si shkollë shpirtërore, në të cilën bëhet pastrimi i njerit nga mëkatet, nga dukurit negative, nga vjedhja, alkoholi, droga, korrupsioni, mashtrimi, plaçkitja, vrasja e shumë dukuri negative të tjera. Të ndëruar mësafir të pranishëm, në fillim do t'japim fjallën kryetarit të xhamis Paqja, Vedat Sabedini. Falënderimi i takon Allahu xhalla shanuhu, salavatet dhe selamet e përzemërsa qofshin mbi pejgamberin ton Muhammed Mustafan sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar të pranishëm, së pari ju përshëndes me përshëndetin islame, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatia Allahu Gjellëshanuhu qofshin mbi ju dhe mbi ne. Në emër timin personal, në emër të kryesisë së xhamisë Paqja dhe xhamatit të saj në përgjësi, përshëndesim dhe falemnderojmë hoxhallarët, ligjëruesit, hafëzlerët, ilahistët, humoristin dhe moderatorin të cilët nga vendlindja dhe vendet të ndryshme në diaspor, pa hezituar ju përgjigjen ftesës sonë për të qenë pjesë të këtij manifestimi
pënder të 20 vjetorit të xhamisë tonë. Përshëndesim hoxhallarët, kryesit dhe xhamatin e xhamive për prezencën e tyre. Të nderuar të pranishëm zonja dhe zotri, nuk është e lehtë të flasësh në pak minuta dhe të paraqesësh para jush rrugtimin 2 dekadësh të këtij institucioni mbushur me gjurmë dhe kontribute të shumta të tij. Si fillim, ndjej për obligim njerëzor dhe molar të falenderoj themeluesit e kësaj xhamie, të cilët të parët në maj të vitit 2003 i vun themelet e aktiviteteve fetare e kombëtare për komunitetin tonë. Pa iniciativën e themeluesëve të parë, ne sigurisht se nuk do të ishim këtu ku jemi sot. Prandaj faleminderit. Përveç angazhimeve dhe obligimeve të tona të përditshme fetare brenda xhamisë, ne jemi treguar të hapur për çdo aktivitet tjetër, qoftë ai edukativ, kulturor apo sportiv. Të nderuar të pranishëm, më lejoni të theksoj disa nga aktivitetet dhe detyrat që kryhen në xhami. Falja e 5 namazeve ditore, falja e namazit të xhumas e cila bëhet në 2 grupe, falja e namazit të bajramit, mësimi i leximit të Kur'anit për fëmijë që bëhet nga zëvendës imami, mësimi i Kur'anit për femra që bëhet nga teologja Emine Sopi, ligjerata të rregullta mujore për femra që po ashtu bëhet nga teologja Emine Sopi, ligjerata të rregullta javore për meshkuj, kafja me imamin pas namazit të sabaut e cila është e përditshme, program i veçan gjatë muajit të Ramazanit, sigurime për shërbime mortore dhe transportit të funeralit për vendindje dhe shumë e shumë aktivitetet të tjera. Të nderuar vlezër e motra, zonja dhe zotri, në emër të veçantë kisha dashur të falënderoj brezin e ri, të cilët krahas obligimeve që kanë në punët e tyre, nuk lojnë anash të jenë të pranishëm në aktivitetet të ndryshme. Në emër timin dhe tuaj, falenderoj të gjithë ata që ishin, janë dhe do të jenë pjesë e pandar e xhamis dhe aktiviteteve tona. Kjo ngjarje e kësaj dite paraqet një mesazh të qartë, të dashurisë për Zotin, për kombin dhe zhvillimin e kulturës sonë, integrimin e suksesshëm të komunitetit shqiptar në të gjitha sektoret në këtë vend ku po jetojmë. Në fund, në emër timin dhe të kryesisë xhamisë, ju uroj 20 vjetorin e themelimit të xhamisë, duke e falënderuar Zotin e gjithësisë për gjitha mirësitë. U jemi mirë njohës dhe falënderues ndaj gjithë donatorëve dhe aktivistëve që ndihmuan për realizimin e këtij manifestimi. Ju faleminderit. Falenderojmë kryetarin Vedat Sabedini për fjalët, por edhe për gjithë punët dhe angazhimet që ka marrë përsipër për xhamin Paça këtu në Bazel. Ndërsa në vazhdim, do të dëgjojmë një ilahi nga grupi ilahistëve, të cilët edhe prezentuam qysh në fillim, është Emran Bellani dhe Hafiz Xhemail Nuhiu. تكبير يهون الله أكبر ترشتور نصاف تجد برنيا جشن كرا كرا ساشم كشيرا
بكر سينا دينك عبادك تكبير يوان الله أكبر ترشت والمساط جيت بريت جشور كرابر كراسا شمك شيرت بكر سينا دينك عبادك İbu kurçütleti metradit fetare Şe cami yanış rasta aygri dursi sokade Yaçe zemera kurda canne zanin minare Muezzinat kurken dayne çarşin nemadın Tekbiri Allahu Akbar Treştun mesaf tecid fırnyer Ceşun kıpır krasa şun kaşiret Bu kursi namazi nuka ibadet Tekbiri yaran Allahu Akbar Treştun mesaf جشن كبر كراسا شوكا شيرا بكر سينا مازين كايبادا إما ذيات الزاتين وشكيت باي مدري وشبات الجندران كيا الرحمن الرحيم وارتيرو كسجد دائم علي العظيم تكتيش برسن جد أمام خير الغافرين تكبيري أمان الله أكبر تشتو المساء تجد فريد جشو كابر كراسا شوكا شيرا بكر سينا مازينو كايرا تكبيري يوان الله أكبر تشتو المساء تجد فريد جشو كابر كراسا شوكا شيرا بكر سينا مازي نوكا إبادة فلم دريم عمران ذي حفظ جماعي النهيون تركت انت دفين تكسا إلهية قدشين تشدار إلهية أن أور لي سمس بسيمت për të përforcuar atë dhe për të mbajtur gjallë besimin tonë. Ndërsa në vazhdim ne do t'ju japim fjalën për shëndetës e imamëve të xhamive që e gjenden këtu rreth bazelit. Së pari ftojmë imamin e përkohshëm të xhamisë Paqe, Hoxh Mumin Tahirin, të marrë fjalën për shëndetës. Bismillah ta'ala wa salatu wa salamu ala rasulillah Falendrojmë Allahun Gjellë Gjellalu Hu e Gjellëshenu Me një falendrim të veçan që i takon vetëm ati dhe askuj tjetër I cili po në bënd të mundur që të jemi prezent në këtë event ka që madhështor Për cilin e lusim Allahun Gjellë Gjellalu Hu e Gjellëshenu Doat lutje të cilat i bëjmë me këtë rastën a pranoj Allahu Gjellëshenu Salatet dhe selamet më të ndershmi të njërzis Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallam familjes e ti, shokëve ti dhe të gjithve atyre që trasuan rrugën e ti deri ditën e fundit, deri në ato momente kur do të dalmi para madrisa Allahu Gjellëshenu dhe të japmi llogarin kush se shka ka bërë në këtë botë. Zdo men se të gjithë jemi të pajtimit dhurata më e madhe ndo njëherë e dhuruar nga ana e Allahu Gjellëshenu është islami dhe aqë sa është e madhe kjo dhuratë e dhuruar nga ana e Allahu Gjellëshenu po aqë i madhe do të jetë denimi
nëse na rëmbehet nga zemrat tona, Allahu Gjellëshenu na ruajt nga një dënim i tillë. Jam i nderuar dhe i privilegjuar që jam sot në mesin tuaj, ku jemi të buar për ta promovuar, gjithsesi për t'i dhënë tretmanin e duhur xhamis që çdo men Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelleshenu lidur me këtë institucion madhështor, ka thonë, dhe më të thotë, innema ja'muru mesajjid Allahi men amene billahi wal jemil akhir, janë njerëz të veçant, e veçanta atyre njerëzve të cilët themelojnë xhamia janë se e kanë besimin e skalitur në njohjen e Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelleshenu dhe besojnë bindshëm në ditën e gjykimit. Zdomen se ky institucion është njëri prej institucioneve më të dashura të Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelleshenu, nga se nuk ka vend më të dashur se sa ai vend ku i bihet në sejdë Allahu Gjelle Gjelaluhu e Gjelleshenu. Prandaj, përmes xhamis edhe e cila e ka emrin paqe dhe natyrisht koincidon me paqen, ajo është paqe, vetë Islami është i quajtur paqe, vëllezrit musliman kur takohen me paqe, po mbi të gjitha edhe Allahu Xhelle Xhelaluhu ve Xhelle Shanu botën tjetër e ka quajtur një xhenet me emrin paqe, e Allahu na bëf nasib të gjithë të jemi në ato xhenete. Zdomen se përmes këtij institucioni të madh kemi mësuar dashurinë ndaj Allahut Xhelle Shanu, kemi mësuar dashurinë ndaj pejgamberit alayhis salatu was salam, atë dashuri të cilën Allahu Xhelle Xhelaluhu ve Xhelle Shanu e ka ndaj robërve të tij, e për të cilën në njërin nga rastet nga një ekspedit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, pasi kryet ekspedita me vete i ka problematikat e veta, e bashk me ato problematika edhe robër të luftës, e në mesin atyre robërve të luftës edhe fëmi, vjen një nën e harlisur, e shashtrisur para Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, edhe i thot, o Muhammed, ku e kam fëmijën tim? Po për t'ja bërë më të qartë, Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam dëshiron të merë informacione, thot, qëfar fëmiju është aj, a ka mundësi me ma përshkru pak? Thot, si ta përshkruaj, është fëmiju më i bukuri në botë. Sigurisht se nuk ka fëmi të keqë për nënën e vetë. Para mendone një skenë të ndershmit e me, kur nëna e para mendon se nuk e gjenë fëmiju në vetë, kur nëna e ka idenë se fëmiju i ti është i vdekur, kur nëna e ka idenë se fëmija i saj është i masakruar, dhe në momentet kër e urdhëron pejgamberi alayhis salatu wassalam shokët të vetë që të nxjerrin robrit, pra në mesin e atyre robrëve është edhe ky fëmijë, para mendone mallëngjimin e nënës, çfarë mund të bëjë në këtë moment nëna? Pra shkoi te fëmija, e kapi, e përçafoi, e puthi, ndërsa Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam i dha një mesazh shokëve të tij dhe mbar umetit deri ditën e shkatërimit të kësaj bote. Apo e shifni, tha, sa e dashur është kjo nën për fëmijën e vetë? Tha, për Allahin, Allahu Gjelle Shenu është më i dashur për robrit e vetë se sa kjo nën për fëmijën e vetë. Pra, për mes xhamijës kemi mësuar edhe dashurinë ndaj Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam. Atë dashuri të cilën e trasoj Thaubani, një shërbëtori Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, i cili saher undante nga pejgamberi alaihi salatu wasallam, umërzitke, shumë umërzitke, po në njërën nga rastet umërzit tepër sepse u banua në davet pejgamberi alaihi salatu wasallam, edhe filloi të çaj e pastaj të zverdhët në fytyrë deri kur erdhi pejgamberi alaihi salatu wasallam edhe e vrejti edhe i tha, o Thauban, çfarë të ka bërë që të jesh në këtë gjendje, pse je zverdh kështu? Thot, pasha Allahin, thot, nuk po mbën barki, as nuk po mbën koka, po po mërzitem për ty, o i dërguar i Allahu Xhelle Xhelaluhu ve Xhelle Shanu, këtu kur nuk po të shoh po mërzitem. Po pastaj, po mendoj botën tjetër kur dalmi, Allahu Xhelle Xhelaluhu ve Xhelle Shanu ty të ka dhënë grada të larta, je në pjedestalet më të larta të xhenetit, e ndërsa unë ndoshta do të jem në xhenet, por në xhenetet që ka përgatitur Allahu për besimtarët, edhe ku me dita mundi me të pa, por pejgamberi sallallahu ta'ala aleyhi wasallam e përcjolli mesajin, tha, njeriu është me atë të cilin e do në gjenet, Allahu na bëf nasib të gjithve me qenë gjenet.
Jemi dëshmitar të kohës të ndershmit e mi. Islami dhe muslimanët po etiketohen me etiketat të ndryshme të inorsionit, të mos tolerancës, të eliminimit, të fundamentalizmit, të terrorizmit islam, të atyre njerëzve me mjekra që kur shkojnë në luftë në njërën dore ma shpatën në tjetërën Kur'anin edhe me një fjalë për atyre bari nuk binë, pra po etiketohemi që mos shumëti që jep paq dikush është islami. Para me ndone fjallën e Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi vësallem për mes gjunës e Ebu Bekrit radiallahu anhu kur shkon me shliru sirin e rështon ushtrin edhe i thot o vlezrit e mi kur hyni në luft të jeni sikur se luaj para armikut. Por thot mos vrani graf mi pleq si dhe të gjitha ta të cilët nuk marim pjesë në luft. Por jo vetëm më kaq, mos i shkatroni të mbjellurat, pem, perimet, pasaj prisat vetar mos i mbytni. Pasaj tha, në përfundrinat të ndryshme do të takoni njerëz me koka të ruara edhe atyre vetëm të regojani tehun e shpatës, por mos i mbytni. Pa më thuani, ju lutem, një fe e cila kujdeset në gjendje luftës edhe për pemët, edhe për perimet, a kjo mund të jetë terroriste? Subhanallah, mësë shumë të që i ka dhuru paqë botës sot, është islami natyrisht, këtë islam të cilën vërtet e mësojmë për mes gjamiave, që gjamia është fjalë arabe gjamia, që do të thotë universitet, dhe me dëvërtet ajo e lu në rolin e universitetit, dhe krejt në fund natyrisht, për shëndetit të veçanta për kryetarin e gjamis paqa, stafin që a i drejton, kryesin e gjamis paqa, gjematin që është shumë indeshëm, dhe natyrisht për shëndetit të veçant edhe për kolegët e me, me ju përshëndes natyrisht me përshëndetjen e banorëve të xhenetit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falenderojmë imamin Hoxh Mumin Tahirin, ndërsa për fjalë përshëndetjes shkurta do të ftojmë edhe imamin xhamisë Kërçova, Hoxh Vullneti Lazi, dhe më pastaj do të bëhen gatja të tjerë. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فالمندرimi dhe lavdrimi takon Allahut të të fuqishëm Zotit të gjithë botrave krijuesit të gjithësisë salavatet dhe selamet e përzemërta qofshin bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam bi familjen e tij të pastërt mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij edhe të ndjekin deri në ditën e gjykimit. Të nderuar të pranishëm vëllezër dhe motra, në fillim të më lejoni t'ju përshëndes të gjithëve me përshëndetje në ngrohtë islame, selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Në të njëjtën kohë më lejoni të përcjell përshëndetjet e kryetarit, kryesisë dhe antarëve të xhamisë Kërçova, për gjithë pranishmit këtu, për kryesinë e xhamisë Paqja, për antarët dhe për panelistët cilën kemi nderin të kemi sonte në mesin tonë. Unë nuk do të marrë më shumë kohë, veç desha të përcjell një mesazh të shkurtër mbi vlerën e xhamive të cilët kanë këtu në këtë vend. Padyshim se për jetën tona shembulli më i mirë është shembulli Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe jeta e tij dhe jeta e sahabëve dhe shokëve të tij, gjeneratës së ardhmë. Nëse e shohim jetën e tij, mund ndahet në tre etapa. Etapa e parë është etapa e Mekës, se si Muhamedi alayhis salam dhe sahabët kanë jetuar kur kanë qenë në shtypje. Etapa e dytë është etapa e emigrimit në Abisini, se si kanë jetuar muslimanët dhe sahabët kur kanë jetuar dhe kur kanë qenë një vend me liri të plota demokratike, si që ka qenë Abisinia në Gjashut në atë kohë. Dhe treta është etapa e Medines, se si kanë jetuar sahabët Muhamedi alayhis salam dhe muslimanët kur kanë patur pushtetin. Ne të nderuar vëllezër, këtu jemi në të njëjtin vend siç kanë qenë muslimanët ose sahabët e Muhamedi alayhis salam në Abisini, ku njëri ndër ta i cili ka emigruar ka qenë edhe Uthmani radiallahu anhu, i cili ka qenë halifja i tretë me radhë pas Muhamedi alayhis salam. Dhe Zvicra për ne është si Abisinia. Në Gjashiu mbreti i cili i mirëpriti muslimanët e asaj kohë, kur Muhamedi a.s. u dërgoj shkresa ka transmitime se e pranoj islamin, përse e pranoj nga mirëqenja
dhe mirësia në të cilën ai pa tek muslimanët që emigruan për Nabisini. Detyra jonë përmes xhamive është që t'ju paraqesim këtyre njerëzve të shtetit dhe këtit vendi i cili na ka hap dyert se ç'është Islami i vërtet dhe ç'është mirësia. Xhamit janë vende ku ne duhet t'i pasqyrojmë këto gjëra dhe ku duhet pasqyrojmë vlerat e vërteta të cilët ka Islami dhe si është muslimani i vërtet dhe si duhet jetë larg asaj paraqitjes se cila na bëhet, siç e përmendi edhe imami i xhamis Paçja, se ne etiketohemi në mënyra të ndryshme. Mirë po, në fund nuk dua të harroj që të faleminderoj edhe shtetin e Zvicrës, Konfederatën Helvetike Zvicerane, për mundësi që na e ka dhënë dhe na e ka hapë dyert, jo vetëm neve, por të gjithë shqiptarëve, sa herë që ne kemi patur nevojë, qoftë dikush ka emigruar nga vështirësitë ekonomike në kohën e fundit, por përpara ne kemi emigruar për shkak luftrave dhe shtypjeve. Ne kemi qenë në atë etapën të cilën kanë qenë sahabët në Mekke. Mirë po, ne sot nuk mund t'i trajtojmë zviceranët si mushrikët e Mekës. Duhet trajtojmë njëjtë siç i trajtonin sahabët Abisinisit ose shtetin ose vendin e Abisinis asaj kohe. Nuk do të marr më shumë kohë, edhe njëri ju faleminderoj dhe ju uroj që sot ju festoni 20 vjetorin e xhamisë Paçja. Uroj që të keni mundësi dhe të festoni 200 vjetorin e kësaj xhamie dhe të jetë një shembull edhe për xhamit tjera këtu në Zvicër se si paraqitet ajo Paçja, cila vet e ka emrin, e thon Paçe, dhe ashtu duhet të jetë muslimani dhe ashtu është Islami. Assalamu alaikum, ju faleminderit. Allahu shpërblef për çdo minutë që keni nda, keni sot tek këtu. Falimderojmë edhe një herë Hoxhën Vullnet Ilazi nga Xhamia Kërçova, duke mos humbur kohë, ftojmë imamin e përkohshëm të Xhamisë Bashkimi Bysera, Hoxh Lulzim Murseli. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala nabina Muhammedu wa ala alihi wa sahbihi e gjmain. Allahun Gjeleshanu, falenderojmë, salavat e selamet për shëndetje tona, në vazhdimësi i adërgojmë profetit Muhammed Mustafa salihi salatu wa salam, shokve të ti, familjes e ti dhe gjithë atyre që ndjekin dhe esin rrugës e ti dhe në ditën e gjykimit. Të ndëruar bashkëdhëtar, të ndërshëm, të praneshëm, gjithë ju në këtë vend të begat, mirë se keni ardhë në këtë tubim, haqëllarë të nderum, hafizler, kryesi gjamive, aktivist, haqin që me vite i kanë kontribu kësa i feje dhe këtyne gjamive, në emën të gjamis bashkimin e Bysera, të kryesis gjamis dhe gjematit, ju falendroj gjithve edhe në veçanti kryesin e gjamis Paçja, aktivistet e saj që na kanë mundësu që imamve që jenë përkohshëm me përshëndit këtë tubim dhe me marë pjesë. Duke lutë Allah në foqiplo që na i përnën punë të mira, na i begati, urimi ju kovë 20 vjetori, ishala dhe shumë vite tjera bashk e nënhijen dhe begati të Allah të foqiplo, me hajrë e urimi ju kovë edhe mui begati Ramazanit. Wassalamu alaikum, rahmetullahi, u barakatuhu. Falemderojmë Hoxhën Lulzim Mërseli, ndërsa njoftojmë që iftuar ka qenë edhe imami Xhamis Drita, por përshka punëve dhe angazhimeve të tjera nuk ka mundur tjetë i pranishëm, gjithashtu iftuar ka qenë edhe imami Xhamis Besimtari, Mulla Bunjamin Azizi, por përshka që nuk është për momentin në Bazel, aji nuk do të merë pjesë, iftuar ka qenë edhe Mulla Ardian Elezi, por aji në këto momente gjendet në Umre. Por në mesin tonë është edhe Hoxha Inderuar, Mulla e Krem Efendi Ragipi, imam nga Xhamia Zuhvil, dhe lusim që ta merë fjallën për shëndetëse. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Të nderuar vëllezër dhe motra, të nderuar antar të kësisë të kësaj xhamie, fillova me fjalën Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Kase Muhamedi alayhis salam, pejgamberi joni dashur, tha la kelame qabla salam. Nuk ka fjali para selamit. Dërthet që çfarë dhe fjalie, çfarë të punë që ta fillojmë, spari, çfarë të përshëndetje që ta fillojmë, spari, assalamu alaikum, wa rahmetullah, e më pas të tjerat. Falëndrimet, vetëm për Allahun Gjeleshanuhu, krijuesin e gjithësisë, krijuesin që bëri gjithësinë të nevojshme për të gjithë ata njerëz të cilët ai vetë krijoi. Falenderojmë atë që na bëri musliman të devotshëm që ta kultivojmë islamin secilin cep të globit tokësor. Përshëndetjet, selamet e salata qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammed Mustafa, ai i cili na mësoi dritën e islamit, dritën që me këtë dritë të cilën e kemi në duar dhe të shpërndajmë për se cilin në vetë që kemi mundësi të shpërndajmë. Sot kemi arë këtu në një manifestim të veçantë, në një përvjetor, në një 20 vjetor të themelimit të xhamis. Unë me këtë rast i përshëndes antarët e kryesis, uhesit, xhamatin dhe të gjithë ata të cilët kanë kontribu që kjo xhami të qëndrojë në këmbët e veta. Uroj që në të ardhmen le të bëhet edhe më mirë dhe më shumë dhe më madhe dhe të ekzistoj gjerë sa të ekzistoj islami. Desha shkurt të thiremi vetëm në një verset kuranor, inna din e inda Allahi l'Islam, pra Allahu Gjeleshanu më tha, inna din e inda Allahi l'Islam. The e drejt dhe e vërtet e pranuar të Allahu Gjeleshanu është islami. E qështë fjala islam? Fjala islam ka kuptim të gjërë, ka horizont të gjërë. Islam dhe më thënë paq, nënshtrim, adhurim, përkushtim, uljen dhe Allahut, nëjë Allahut, sejën nëjë Allahut, paq ndër muslimanët, mirësin dhe muslimanët, fjale mirë për muslimanët, dashni për muslimanët. Vetëm fjala islami ka kuptime e ma tepër se këto që i përmenë. Pikrisht, fjala islam lidhet me hadithin e pejgamberit sallallahu teala alaihi wasallam kur tha bunya al islamu ala hamsin, është themelu islami në pesë fundamente, në pesë shtylla ose në pesë kushte. Mërë më men, islam, pesh shkronja, shatët e islamit, pesh shahadeti, namazi, ninimi, zekati dhe në thunë haji. Për këto, leshmeria mes këtyne është e pandashme. A i cili i përcepeton këto dhe i kultivon këto dhe i vepron këto, është nën në nështrimin Allahu Gjeleshanuhu. Edhe njëherë, për që mësë t'ju marë kohë, hazëllarët e minen, se para këtyjnë është pak së vështirë të flasim, urime 20 vjetori, me të gjithat të mirat, dhe esë kjo xhami, deri sa është jeta gjallë dhe bota që ekziston. Assalamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh.
Falenderojmë Allah e Krejmi për këto fjalë, ndërsa po ashtu e kemi dhe një letër fjalë falenderuese nga Vendlindja, të cilën dhe të lexojmë në vazhdim, e kështu thotë. E nderuara kryesi e Xhamis Paqa në Bazel në krye me kryetarin Vedat Sabedini. Me rastin e 20 vjetorit të themelimit të Xhamis suaj, më lejoni që t'ju apërcjell juve dhe xhamatit të Xhamis urimet më të përzemërta për këtë përvjetor, duke lutur Allahun e Lartëmadhërisëm t'ju shpërblej me shpërblimet e tij më të larta për punën e deritanishme dhe me dëshirë që edhe në periudhën e ardhshme të vazhdoni me plot zell dhe përkushtim në kultivimin e vlerave tona islame dhe në ruajtjen e veçorive tona kombëtare. Me respekt dhe selam, imami juaj, Hoxh Eliasa Mahmudi nga Kumanova. Falemderojmë dhe përshëndesin Hoxhën Eliasa Mahmudi nga Kumanova. Duke mos humbur kohë, në vazhdim do të ftojmë Hoxh Remzi Isakun, i diplomuar në Universitetin Islamik të Medinës së ndriçuar të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për disa vite me radhë shërbeu si hatib në xhamin e rejnë Saraj të Shkupit, ndërsa tani merret me aktivitetet në davet për hapjen e fjalës së Allahut. Hoxh Remziu do të na ligjëron me temën Mihrabi, aty ku gjithçka niset. الحمد لله الذي أمر بالتمسك بالكتاب الله ونهانا عن الابتداء ونصلي ونسلم على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حمدي i takon madhnisë Allahut, krijuesit të gjithësisë dhe njerëzisë. Falënderimet dhe adhurimet tona ja dedikojnë atij që meriton, ai është Allahu një i vetëm dhe i pashoq. Ndërsa salatet dhe selamet ja dërgojnë profetit ton Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, familjes tij, shokëve tij dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën e Islamit deri në ditën e Kiametit. Falënderojmë kryesin për ftesën që na ka bërë të jemi pjesë e këtynve qasteve të 20 vjetorit të Xhamis Paqa, ku i falenderoj për ftesën që na kam bëti jemi pjesë e këti ambientit imanor, me gjithë këto vlezrit dhe davetgjit ligjerust në trojet shqiptare, për shëndetje për kryesien, për hoxhallar dhe gjithë ju të pranishëm që keni nda nga koha ju e shenjt, për shëndetje për Këshillin e parë të Xhamis Paqa plot 20 vite me radhë që kam pas privilegjin të jem pjesë e ditëve të para në aktivitet në këtë Xhami Paqa. 7300 ditë kanë kaluar që i bjen 20 vjet plota, i bjen 36500 namazë në falë këtë Xhami. Dikush është gjallë e dikush ka ndru jetë, e tash gjeneratat dhe këshillat ndrohen një pas një të gjeneratave për të baritën emanetin e Zotit në këto troje. Prej mihrabit starton çdo gjë ose prej xhamisë, për shkak se xhamia është vend startimi, është stacioni më i mirë ku e lidh njeriu veten me Zotin. Në atë kohë ky shtet ka pas dikun parafërsisht xhamia vetëm të shqiptarve mbi 30 xhami, tash ka mbi 100 xhami, dhe kjo nuk bëhet vetëm me dëshirën tënde, po kjo bëhet me dëshirën e Zotit që Allahu ka instalu dëshirë në zemrën tënde dhe vullnet që ti të jesh ai i cili do të ndërtosh xhami. Xhamia ndërtohet me pasuri, xhamia ndërtohet me vullnet, xhamia ndërtohet me iniciativa dhe me aktivitete të ndryshëm, e xhamia nuk don vetëm burra, vetëm murna, po xhamia don burra dhe besimtarë që e madhrojnë Allahun mrenda. Prandaj, kur të flasim për xhamien, vend startimi, stacioni më i mirë për ka Zoti, Allahu na ka obligu dhe jemi të privilegjum se xhamit nuk i ndërtojnë ata që nuk kanë iman në zemrat e tyre. Xhamit i ndërtojnë ata që kanë iman në zemrat e tyre.
E imanin nuk ta instalon kush pas madhnis Allahut, wa men yu'min billahi yahdi qalbe, dhe atë që e don Allahu e udhëzon dhe ta mundson ty në Zvicër me qenë pjesë e këtij kontributit për të ndërtuar xhami. O vlezër dhe motra, në këtë kohë shumë dinamike dhe krizë shumë të madhe, s'po flas për krizë ekonomike, krizë politike, po flas për krizën shpirtërore, është i vetmi institucion që t'i largon brengat dhe ushqen shpirtin xhamia, e cila e ka emrin shpia e Allahut. Haxhi Sabria, Haxhi Hasani, Haxhi Hyseni, Muhamedi i thojnë, jena te shpia e filanit, jena të shku te shpia e filanit. Amo gjithë xhamit në dynjat i thojnë shpia e Allahut. E me qenë pjesë përbërse ti e ndërtimi që Allahu na ka urdhnu me ndërtu xhamit, inna ma ja amuru mesajji dhe men amen e billa, i privilegjuar jetë ti, besimtarët janë ata të privilegjuarit që i ndërtojnë xhamit, që besojnë Allahun, që ndërtojnë xhamit, falin namazin dhe japin zeqatin dhe nuk kanë frikë ka as kanë tjetër pos madhinë Allahut. Prandaj, xhamit dhe shtëpite në tona nuk janë të njëjtë, edhe xhamia është stacioni më i mirë ku njeriu merr energjinë pozitive, e mëson dinin e Allahut, e mëson Kur'anin, e mëson namazin, e mëson moralin, i mëson diturit e ndryshme dhe ashtu me radhë. Për fatkeq, në shumë xhami është zbeh vlera shumë dimensionale që duhet shfrytzuar xhamia. Xhamia nuk është vetëm vend për sejdë, po ajo është baza që xhamia e luan rolin se ti duhesh të falesh 5 kohë namazin në xhami. Mirë po, e ka dhe rolin mbrojtës tjetrin për t'i ngrit vlerat e moralit, për t'a ngrit vlerën e vedijës dhe diturijës, si dhe mësë në kohë ku të rrit dhe treja tona rrinë në për rjetet sociale, ndërsa nuk din Kur'anin me lezu. E në gjamin mrena e mëson Kur'anin, e mëson fejen, e mëson diturit e përgjithshme dhe pasurohet me diturit e shumëta. Prandaj, kaluan 20 vite, 7300 dit, kemi qenë në përvjetor, në 10 vjetorin, kër është temelu kjo xhami paqja, Allah i dha shëndet gjithve atyve që janë pjesë e këti kontributit, Allahu ka dash të jemi në 20 vjetorin, dhe është zoti që të jemi pjesë vazhdimisht të kontributeve dhe veprave të hajrit në këtë shoqëri. Kër e thash se kanë qenë 30 xhami dhe tash janë mbi 100 xhami, ajo është me vullnetin e zotit që ka instaluar dashurin, se ju jeni ata që i kini ndërtuar xhamit, i mirë bani dhe i mushni me hoxhallar nga diaspora, nga vendet tanë, nga Shqipria, nga Kosova, nga Macedonia, e tregojmë nevojën tonë se ne kemi nevoj për Allahun subhanahu wa ta'ala. Xhamia, vlezër dhe motrat dërshme, është sukur ajo boca e oksigenit. Në kod pandemijës kishmi telashe më të mdaja, për mungesën e disa aparatëve se së në marsh mi frym. Prandaj, në xhamia është që t'jep energji dhe merë frymarjen e letë, e ke stacionin e shnosh. Prandaj, nëse në xhami nuk shkon, e ke problem me po me qenë në hijen Allah në ditën e kiametit. Në xhami merë njeriu energji pozitive. Aty e mëson Zotin, aty e mëson fjallën e Allahut, aty e mëson fjallën e profetit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, kush don ta mush shpirtin e ti me energji pozitive, është pa tjetër që ajtë të lidhet për xhami. Thotë Muhammedi sallallahu aleyhi vësallem, 7 kategori dhe tjenë në hije në madhnis Allahut, ku s'ka me pas hije tjetër pos madhnis Allahut. E një për tërë është, rajëllon kalbuhu muallekum bil mesajit. Zemra e ati, e cila është e lidhur për xhamije. A ka mundësi mu ka njeriu pjesë e gjenetit, me shkun gjenet e mu ka në hije në Allahut e mu s'me shkun xhami. A ka prej njerëzve që nuk shkojnë xhami ka, prej muslimanëve që nuk e falë namazin ka. Prandaj, i privilegjuar je ti që e banë ngajlën e xhamisë, e ndërton xhamin, kontribon me pasurinë tënde, por mbi të gjithash e merr familjen dhe vetveten, edhe vladin tënd, edhe gruën, edhe shkon xhami i bën ibadet Allahut. Kjo është investimi më i mirë. Aty e merr energjinë pozitive në rrugtimin ka Allahu i madh subhanahu wa taala. E këtu ka shumë institucione arsimore që ndoshta shumë vlera i degenerojnë ose i ignorojnë, ndërsa fjalët në xhami nuk janë fjalët tona. Në xhami fliten fjalët të vërteta, të vetmet janë të Allahut dhe fliten fjalët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, prej xhamisë buron haku, prej xhamisë burojnë vlerat e moralit, prej xhamisë burojnë gjanat me dituri, me urtësi dhe prej aty e merr
energjin pozitive për të udhëtuar nga Allahu subhanahu wa taala. Transmeton Sejdel Khudriu radiallahu anhu i cili tha, kur ta shifni dikan të shku në xhami që falet, dëshmoni për imanin e tij. Prandaj, dëshmia e atij që beson dhe zbeson është namazi. Amo ti që falë namazin dhe shkon në xhami, është pastrimi gjënave, s'du të detalizona në këto. Prandaj, dëshmia e imanit është lidhja jote me xhami, në të cilën ti e tregon nevojën për Allahun dhe shkon në shtëpinë e Allahut i ban ibadet Zotit. Është i vetmi institucion që ka nuk bëhet shirk Allahut. Është i vetmi institucion që ka nuk flitet rena dhe gënjeshtra. Ajo nuk është sikur institucionet tjera që ka premtojnë e flasin fjalë të kota e të pavlefshme, ndërsa aty jemi të obliguar të thëjmi vetëm se fjalën e Allahut dhe udhëzimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj Allahu në Kur'anin familjar thot: "Wa anna al-masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada." Xhamit janë që përmenden Allahu dhe ne e kemi obligim të besojmë dhe të madhrojmë vetëmin Allah që meriton, edhe pse ne thash jemi vetëmit e vetëmja feje pranuar të Allahu dhe jemi vetëmit atë që e madhrojmë Allahun dhe një shmërinë Allahut edhe në xhami dhe jashtë xhami edhe aty marim. Mëse muslimanit nuk duhet jetë musliman vetëm në xhami, por muslimanit duhet jetë edhe jashtë xhamis, se në xhami e një orë, je 40 minuta, je 2 orë, ndërsa jeta vazhdon, ti duhesh atë energjinë e imanit ta implementosh edhe jashtë xhamisë dhe ta dëshmosh se xhamia të ka pastruar ty nga gjunahet, ta ka pastruar shpirtin, ta ka pastruar mendjen, të ka dhënë vullnet për ndërtimin ka Allahu subhanahu wa taala. Me qenë pjesë e xhamisë prej mihrabit që startojnë veprat e mira ose prej xhamisë, është jemi të privilegjuar se melaqet e Allahut subhanahu wa taala bojnë dua, prandaj ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se melaqet lutën për çdo njërin prej jush që ulet në xhami dhe pret namazin për aq kohë sa ai nuk e prish abdesin dhe melaqet thojnë për atë: "O Allahu yn, fale ata, o Allahu yn, mëshiroj ata." A nuk ka privilegj më të madh se Allahu më të çu melaqet ty dhe më bë dua për ty dhe për mua me ton: "O Allah, fale dhe mëshiroje." Pse fale? Se ne jemi pjesë që në jetën tonë kemi shumë gjunahe, e me prezencën tonë dhe në xhami, me faljen e namazit, Allah të falë gjunahet, e me laqet bëjnë dua që Allah më të falë ty dhe mu, me laqet bëjnë dua që Allah më të mëshiru, se Allah nuk shtin gjenet pa të falë dhe pa të mëshiru, Allah në falë dhe në mëshiroft. Ndërtimi xhamive ishte punë e pejgamberëve, njerëzve më të devotshëm, njerëzve më të dashur të Allahut subhanahu wa taala, prandaj ne e ndjekim këtë sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe pa e zgjatshëm se ka shumë ligjërues këtu, xhamia është ania shpëtuese. Kush hip në anien sigur në kohën e Nuhit alaihi salam ka shpëtu. Prandaj kush hin në xhami ka shpëtu. Kush është jashtë xhamisë është i devijuar. Se nëse me xhami nuk ke lidhshmëri, nëse në xhami nuk shkon me fal namazin, nëse në xhami nuk shkon me ngu Kur'anin, nëse në xhami nuk shkon me mësu fejen e Allahut subhanahu wa taala, jashtë xhamisë ke vështirë. Në xhami e ke edhe një privilegj tjetër, e lidh zemrën me vëllahun tan, e lidh zemrën me Kur'an, e lidh zemrën me Allah, se pesë kohë namazit Allahu që na ka obligu e ban një jetë me sistem që ti je në link me Zotin. Ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, vendet më të dashura tek Zoti janë xhamit. Më të urrejturat janë tregjet. A dini pse? Se në treg ban tregti dhe nuk i ko, krejt me numra, me shifra. Edhe aty shejtani funksionon më shumë. Të merr energjinë dhe vazhdimisht je i ngarku me të. Nuk ke kohë me madhru Allahun. Prandaj janë vendet e urrejtura tregjet. E xhamia, në xhami nuk ke punë tjetër posa ta madhrosh Allahun. Prandaj nuk lejohet shitblerja, biznesi në xhami dhe të flitet për dynjë. Xhamia nuk është vend bit pazar, nuk është treg me shit, pemë dhe perime dhe me bë biznes. Aty e ke biznesin më të mirë me Allahun, në të cilën Allahu të shpërblen minimum 10 e 170 e bigajri hisab. Prandaj e lusim Zotin e madh me emrat e bukur të tij dhe cilësitë e tij të larta, që ne ta kemi xhamin atë bocën e oksigenit që ka marrim frymë shumë mirë dhe shpirtin ton dhe zemrën ton e zgjerojmë,
dheset tona të shëmtuara që marrim energji negative jashtë, i pastrojmë dhe shkojmë në xhami, pastrojmë nga hasedi e nga cilësitë e shëmtuara të tjera, shkojmë të marrim energji për rrugtimin ton. Njerëzit që kanë qenë themelus, disa kanë ndrur jetë, Allahun xhenet i qoftë. Haxhilert, Allah i dha shëndet gjeneratës parë që ka qenë pjesë e themelimit të kësaj xhamie me një sakrificë shumë të madhe, po me dashuri dhe me bindje në shpërblimin e Allahut. Tash i mbot djemt, i mbot gjenerata e dytë, e treta, e inshallah dhe Zoti trashëgohen e shifem inshallah në 30 vjetorin tjetër. Hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Këndërëm Hoxhën Remzi Isaku, ndërsa pa humbur kohë, të nderuar mysafir, motra dhe vëllezër, këtu do të bëjmë një pauzë dhe ata që të cilët dëshirojnë ta falin namazin e akshamit para se të hyjë edhe koha e yatsis, mundën ta falin që tani. Meshkujt do të falin këtu pas binës, ndërsa gra do të falin në anën tjetër. Ndërkohë që të gjithë që do të shërbehen me pije dhe ushqim të mos futen në sallë me to, ndërsa programi do të vazhdojnë pas së paku 30 minutave. Faleminderit. Dhe gjithë të cilët duan të falen grupe, pasi pjesa nuk është edhe aq e madhe në dispozicion. Faleminderit edhe njëherë.